Në kuadër të diskutimeve për reformën territorialo-administrative, edhe faktor të ndryshëm të shoqërisë Pukjano mblodhen sot në një takim me prefektin e qarkut të Shkodrës Paulin Radovani, i cili që në fillim të këtij takimi solli argumente se pse kishte ardhur koha që kjo reformë të realizohej. Gjendja e vendit këmbë në shkallë të tillë saqë sot janë kriju, a çëm njësi që lejse, saqë i figurojnë për numër, një pjesë e njëre të në skandale popullsi heq, që ndodhë si domës në zona në nivëri të Shkodrës. E me gjithë se bëminje nuk dalin ka 300 vetë në komunë, 800 sa vetë marrë në ime ekonomike, ma në komunës. Domi administrative e tjilë, e mitë 300 në komunë, e ratë 600 pashpi, ka kryu problema së të loja, sa ata i se të këqikjene, ma shumë i haqëron për roga me shpërkryu qëtëtarë, ose në punime, në investimet pa kontrolume, se sa shkon të pi të halëgjive që kanë votu për ne, thamë për ne, sa nuk jam i votu, jam i janë njëmë. Se janë interes të rrëve, nuk kanë reformë zjedhore që me thani banë zjedhjet, më në i mas 3 vjetëve, mas 4 vjetëve, nuk bim dhe këtë për votime, fillon e shkam kodin, mrilë në dhe herë, bëm i këtë ri. Nuk më ndohen as fshatnët, as komunët, as qytetet, si këtë e këtë njënit e tjetët. Dabje të të më kene menume, edhe e që nërushë. Pra, dëmja administrativë nuk është kretë, nuk është ose zoshme, nuk është e kalajt, nuk duhet më bërë si provë, ta provohme i herë si përdet, për duhet me dalë më nësisht me kemë me konsensin edhe tante. Edhe në takimin që u zhvillua në Puk, ranësuj mungesa përfaqësuesve të opozitës, ndërsa i vetmi nga të zgjedhurit vendor të djathti pranishëm në këtë takim, ishte kreu i komunës së Gjegjenit Nduhet Sara. Puka me 1, 3 apo 4 njësi vendore. Këto ishin mendime që u shpalosën në takimin e Pukës, ndërsa u duk se nuk gjeti mbështetje mendimi që komuna e Gjegjeni të bashkangjitet Mirditës, prej të cilës është shkëputur 70 vite më parë. Asnjëherë kush duk nuk do të mendoje që Rafshnalda i Ballës, që është shumë larg nga Puka, aty që tha zoti perfekt që kanë mbetë pak banor, edhe atje ka pak banor, nuk mund t'i bashkohet asnjë njësie që mund të mbetet edhe më vonë. Përfundimisht, nëse nuk do të ishte optimale për katër njësi, Puka e mirë administruar në kushtet e reja do të ishte me minimalja 3 njësi. Do ta vrasim menin mirë, do të bëhet një grup pune me Pukjan, ta shkelin me këmbë, ta dim se nga të shkojmë. Pra kjo është padrejtësia që mund duke këtu, jo pjesë politike fare, nuk lidhë me politikë. Pa ne që do gjele 3 njësi, do gjele Puka, i Ballë dhe Gjegjani. Njësi vendore, kje 22 km me të në autostradë. Puka nuk do të ndahet. E janë shumë lidhje dhe janë shumë gjana si ne në kuajnë krenarë si e një Pukja. Eshtë një mardhani e shkelqyri e herë besimi fetarë. Do të rënë ku fitë pa tjetër. Në sot flasim një muda të nërvedi. Në flasim mu pasgu me Europën. Në përkërkoj mu pajtu me Serbine, me gjitha shtetet e mu integru. Me hynë Europë, nuk të rime në ala. Kështu që në konceptin tim, është për një njësi vendore. Pukës i duen 4 njësi vendore, të domës doshme, për t'i bashku ata në afërsi të shërbimit, për largësin dhe mundësi që duhet dhe u kryohen atyre për t'u afruat shërbim që kanë nevoj, që ato t'jetojnë atje ku janë. Për t'jetuar tashmen, ashtu si që duhet, dhe për të ndërtuar shumë mirë të ardhmen e rrethit tonë, por pa gjykimin e brezave të ardhshëm, i bashkohem mendimit të gjithve ju dhe të zotit dhe studiusit, për cilin jemi krenarë që të pjanë Gjena Meqi, për katër qendra administrative. Reforma administrative territoriale ka tre objektiva kryesore. Së pari është përmërsimi i shërbimeve për publikun, së dyti rritja eficiencës, dhe së treti decentralizimi pushtetit vendor. Mendoj që gjithë ne nuk do ta shohim si shkrirje të njësive vendore, por si bashkim, në një si bashkim dhe përrëdhoi rritje eficiencës. Unë mendoj që do të ketë një njësi vendore, rreth i Pukës, sepse do të ketë një buxhet shumë më të madh, shumë më të fort, dhe kushdo që tjetë kryetar bashkije, zhvillohet turizëm malor, fjallë për e tajtë kujtësis dhe blek turizës. Të thush 4, thush 3, thush 2 janë tepër, thush 1 është normal dhe merituar.
përfshin kufit gjeografik të rrethit Buks, përfshin kufit gjeografik aktual apo tash 100 vjet të rrethit Buks, dhe përfshin dhe përmbush interesat dhe nevojat e qytetarëve maksimum. Rrethi Bukës do të shikohet në dy aspekte kryesore. Në shtririn territoriale që ka rrethi Bukës, dhe rrethi Bukës ne të gjithë këtu e dim, të gjithë që jemi këtu, e dim që është rrethi me shtririn më të madhe administrative në shkollë vendi. Jena që shërbimi të shkojnë të qytetari, edhe jo qytetari këti nga të kuash, ku jo frohe të shërbim. Pra shërbimi nga duke ja ofrojnë qytetari të ke kuash. Nëse jena për këtë loj strategjie, atëherë unë jam dakord që ku ka tjetë me 3 ose 4 njësi. Në qoftë se reforma nuk i shërbim komunitetin, atë reforma si sta dhe prefekti dhe edhe në prefekti. Atër e forma nuk kanë jetë, atër dhe dalit shtetë. Të që diskutimet këtu banë pa një boshtë që në rrëmë. Ka fillu që ishë, ka ku që ka fillu, botuan farta, i shikoj me vëmene, i lezoj, edhe zakonisht kur bën diskutimin bën në bazë në një projekti. Ku është projekti? Prefekti Radovani premtoi se të gjithë idetë e shpalosura në rrethin e Bukës do i paraqiteshin Komisionit Qendror për Reformën Administrativo-Territoriale.